Duke nisur nga dita e nesërme, 15 gusht, do të lehtësohet procesi i marrjes së kartonit të lejë drejtimit të makinave. Tashmë, pas mbarimit të procedurave të provimit të teorisë dhe praktikës, në momentin e aplikimit për kartonin e patentës, qytetarët do të marrin lejen e drejtimit në dorë për 30 minuta. Njoftimi është bërë për Report Televizion nga zëvendës drejtori i drejtorisë së përgjithshme të shërbimeve të transportit rrugor, Endri Haxhiu. Një risi dhe një lajm mjaft i mirë për qytetarët është edhe tërheqja e kartonit, pra e lejes së drejtimit në vetëm 30 minuta. Duke pasur parasysh që kjo deri në nëntor të vitit 2018 ishte 15 ditë minimumi, kjo është një risi fantastike dhe i lehtëson jetën qytetarëve. Ky projekt do të aplikohet për herë të parë në Tiranë dhe do të shtrihet në gjitha drejtoritë e tjera rajonale në mbar Shqipërinë. Në Tiranë, për faktin se rreth 45% e drejtuesve të mjeteve ndodhen në Tiranë. Dhe çka është më e rëndësishmja, ja e gjithë kjo procedurë do jetë pa tarifë ekstra. Ndërkohë, për bashkon pasitan që jetojnë në Itali, prej datës 8 shtator do të njihet leja drejtimit të lëshuar për vitit 2017. Kjo fal marrëveshjes mes dy qeverive, asaj shqiptare dhe italiane. Kjo marrëveshje pritet realizohet edhe me vendet e tjera si Greqia e Serbia. Lajmi i mirë për gjithë bashkombasit tan që jetojnë në shtetin italian është se duke filluar nga data 8 shtator 2019 do të njihet dhe do të konvertohet modeli i ri i patentës. Pritet që të bëhet marrëveshja me Serbinë, marrëveshja me Greqinë, marrëveshja jemi në procedura dhe me Gjermaninë. Një projekt tjetër që pritet të realizohet është monitorimi në live stream i testit të praktikës për marrjen e patentës. Ndër shumë risi që të përshtreja ka ndërmarrë në muajin ngushtë korrik maj, të gjitha mjetet e autorizuara të autoshkollave në momentin që do të kryejnë testin praktik me kandidatin, do të kenë të instaluara kamera dhe këto kamera do të monitorohen në live stream në zyra qendrore të Drejtorisë Përgjithshme të Transportit Rrugor. Gjatë muajve të fundit, Drejtoria e Transportit dhe Shërbimit Rrugor ka lehtësuar procedurat për këtë sektor, duke ulur dhe radhët e gjata që ktheheshin në shqetësim për qytetarët.